Jemi rikthyer sërish në studion e Parfum të dashur miq dhe të pozicionuar në këndin e bisedës, do kemi sot një vajzë përveç se shumë të talentuar edhe shumë solare. Unë kam thënë fort në parfum që jam një mbështetëse e madhe talenteve të reja. Kjo jo vetëm për arsyen dhe për talentin që ata na sjellin, por për shkak sepse ata inserojnë dhe fusin në industrinë e muzikës trendet të reja, që nuk janë më të parasaktuara nga ata aktorët, këngëtarët e konsoliduar të tregut muzikor shqiptar, janë ata që sjellin me autenticitetin dhe aftësinë dhe talentin e tyre fryma të reja, të cilat i mungojnë në mënyrë absolute industrisë së muzikës. Siç e thash, kam kënaqësinë absolute të kem pjesë të studios së Parfum Luna Çaushalli. Kënaqësia është e imja. Luna, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, shumë faleminderit për ftesën. Ne zëprisja dy këtu. Është kënaqësi për ne të të kemi në studio, për me gjithë këtë energjinë tënde pozitive që ti sjell, me një fytyrë të buzëqeshur. Gjithmonë kështu e mbaj mend Lunën. Po. Dhe në fakt ka shumë pak kohë që të njoh, por me progreset e tua të shumta, më duket sikur ka një jetë. Sepse ti kështu ecën me hapa le të themi të vegjël por të shpejt po. Dhe po shikoj Lunën që përveç se një vajzë e talentuar që thjesht të ndërronte të ishte pjesë e muzikës, tani mund të themi që padyshim je pjesë e konsoliduar e tregut muzikor. Shumë faleminderit. Nuk do dija nga t'ja nisja me të gjitha këto projekte të shumta që ti ke së fundi, por do të doja të ndalesha tek eksperjenca jote e fundit që ishte në X Factor. Po. Çfarë do të thotë, si ishte eksperjenca jote atje? Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Edhe pse u eliminova shpejt, duke menduar që do vazhdoja më gjatë, gjithsesi prajsa ishte u kënaqja jashtëzakonisht shumë. Ishte një nga eksperiencat më të bukura në si jetën artistike. Si janë kompeticionet të tilla? Ti ke patur edhe eksperienca të tjera, ke qenë po. Pjesë e kompeticioneve të tjera muzikore, le të themi edhe mund të përmendim Tirana Art Fest, ke qenë gjithashtu pjesë e festivalit. Po. Çfarë mund të na thuash për këto kompeticione? Pra, si cila është dinamika e tyre? Si ndihesh? Çfarë përfiton nga këto të fundit? Mua më pëlqejnë shumë kompeticionet, edhe sfidoj veten në radhë të parë, edhe janë shumë të bukura. Fiton një eksperiencë të re, njeh më shumë veten, kështu që unë do vazhdoj të marr pjesë nëpër kompeticione. Të pëlqejnë kompeticionet sepse, le themi, janë sfiduese për ty, apo sepse ti arrin të nxjerrësh, le themi, të njohësh të gjitha të mirat, por edhe defektet të tua. Të dyja bashk. Të dyja bashk. Po. Në këtë konsiston njoja e vetës që ti na përmende pak më parë. Po. Luna tashmë studion edhe për muzikë, apo po. Jo? Jam të kjo universitet privat, studioj muzikë, mere me kanto, me solfej, me të gjitha lëndët e muzikës. Luna, shpeshherë moshatarët e tu, ata të cilët e duan muzikën dhe kanë edhe ata një talent të konsiderueshëm, mund të themi, zgjedhin ndonjëherë të marrin ose të studiojnë degë alternative, pa. Që nuk janë pikërisht muzika, dhe pse është, le të themi, pasioni i tyre. Këtë e bëjnë për shkak të pasigurive që ndoshta her pas here ofron tregu muzikor dhe vështirësive të shumta që ata mund të hasin, i duhet që ta kenë si një as në mëng, mund t'i themi. Për ty nuk ka qenë kështu. Ti zgjodhe që të shkosh drejt e në muzikë, ta studiosh, të jesh pjesë e saj në të gjitha mënyrat dhe në të gjitha aspekte. Po. Pse ke menduar këtë zgjedhje? Është pasioni im. Kur dëgjoj muzikë, kur bëj muzikë, ndihem vetvetja. Sa herë futem në një studio, ndihem vetvetja. Dhe sinqerisht, këtë ndjesi se kam ndjerë kur në asnjë lloj gjëje tjetër. Kështu që muzika është ajo që unë dua të vazhdoj. Muzika është ajo pjesa, le të themi, e pashmangshme dhe që ti do ta kesh gjithë jetën me vete për shkak të ti e the edhe pak më parë që është pasioni jot më i madh. Prindrit, sa suportues janë në raport me këtë gjë, sepse le themi që ajo pasiguria që kanë shpeshherë të rinjtë, ti vjen edhe si pasojë një skepticizmi jo të reduktuar të prindërve të tyre të cilët i thonë që shiko se ndoshta tregu këtu nuk është mjaftueshëm premtues. Si kanë qenë ato në raport me ty? Çfarë mendimi kanë për këtë zgjedhje të? Prindrit e mi, nga 1 shikë 10, infinit.
për supportin. Okay. Kanë qenë supportuesit e mi më të mëdhenj. Pa ata, unë nuk do isha këtu ku jam sot. Kështu që i falenderoj nga zemra dhe shumë. Sa bukur. Domethënë ata e duan Lunën kështu. Edhe unë në fakt nuk do ta imagjinoja Lunën pa muzikë. Kemi. Po. Dhe po të shikojmë edhe kitaren aty që Luna e ka gjithmonë me vete, është ajo pjesë e pandashme e jotja, le të themi një pjesë identifikative. Po, shumë. Të identifikon kitara. Kur ke filluar të luash në kitarë? Babi më mësoj të luaj në kitarë. Kam patur shumë dëshirë që në fillim, edhe më mësoj të korat bazikët kitarës, edhe me qef, me gjithë kitarën, fillova dhe të këndoj. Të doli dhe zëri, edhe ja ku jam sot. Kompeticioni ju t'i parë, cili ka qënë, pra hera jo t'i parë? Art Festi ka qënë. Art Festi. Art Festi. Edhe hera jo t'i parë në skenë, apo jo? Kaj me parë farë në skenë, po, Art Festi ka qënë, Art Festi. Aty, i dhe të gjitha. Të gjitha. Dhe maksimumin të ndishe në maksimumin të ndë absolut. Të gjitha këto fjallet e mira ne do t'i vërtetojmë vetëm pas pak, sepse do kemi një mini surprise nga Luna. Në fakt, do jetë një performance e saj që do vi live për të kuftuar. S'mund të të tonim në parfum dhe të na ikje pa kënduar. Unë e di se sa bukur. Unë do thoja edhe që kam një surprise. Do bëj një këngë të re për këngë magjike me Klejt Bajitin dhe Rozana Radin. Dhe unë sa do të pyesja për, le të themi, zhvillimet e tua, cilat do të çfarë do kemi nga Luna, po ti këtu ishte një surprizë. Kam edhe një këngë të re që e bëra në dhjetor dhe do ta postoj këtë muaj. Këtë muaj. Bashkë me videoklipin. Të gjithë, sa të reja ka Luna. Po na tregu diçka nga kënga, ndonjë detaj, si do titullohet. Atëre, kënga që do të postoj së shpejti quhet Dielli të më shoh. Dielli të të shoh. Pse kjo titull, çfarë trajton kënga, çfarë tematike ka? Kënga flet për dashurinë, sigurisht, po këngën e ka shkruar i madhi Pandi Laço. Po, sa bukur. Kështu që e përshëndes edhe shumë faleminderit për atë tekst mrekullueshëm që ka shkruar për këngën time të re. Flet për dashurinë. Unë e di se Luna është e voçkël, po ke dashuruar Luna ndonjëherë që i këndon dashurisë? Luna është akoma ajo goca e qetë. E pretë kur t'i vi momenti, kështu që avash. Nuk ka ardhur momenti, mirë, nuk po të ngacmoj më shumë, se të si që thash, fokusi dhe prioritetit në këtë moment janë pa dyshim muzika, studimet dhe karriera që ti aspiron të kesh, në jam e sigur që do t'a kesh. Këto dy projekte muzikore do jenë hapi ytë pasardës. Po, do këpo bëjt dhe një album. Dhe albumi. Po. Albumi, si do të jetë, shfar do kemë, do kemi ndo një bashkëpunim? Albumi do jetë surprizë. Nuk do zbulojmë asgjë për albumin. Asë një gjakë koma. Mjaftojnë to që zbuluam, jam e sigur që për të gjitha ta fansat, sepse jam e sigur që Luna tashmë me të gjitha performancat dhe kompeticionit u ka qenë pjesë, ka kryuar një fanbase. Unë kam parë shumë eufori gjatë periudës që ti ke qenë pjesë X Factor, mbështetës të shumë, të cilët kishë një keqardhje dhe shumë të madhe kur ti nuk kishë më pjesë e këti kompeticioni. Dhe në fakt, ata ishin, le themi, deri diku edhe radikal ndaj konkurentëve të tjerë për shkak të dashurisë së madhe që mund të kishin ndaj teje. Si është kjo, si ndihesh nga një moment në tjetrin të kesh kaq shumë suportues? Është ndjesia më e bukur në botë. Nuk do t'i quaja fansa, do t'i quaja si familja ime dytë, me të thënë drejtë. Oh, sa e mirë. Kështu që i falenderoj të gjithë për suportin që më jepni, ju dua shumë dhe mezi po pres të dëgjoni këngët e mia të reja. Kjo është edhe, le themi, mënyra se ti ju përgjigjesh me ajo dhurata që po i bën, surpriza që po i bën, që është puna jote, pikërisht për mos t'i lënë as pak në pritje e këta njerëz që t'i japin kështu dashuri kaq të madhe falas. Luna, ka menduar ndonjëherë që për shembull mund të bënte ndonjë bashkëpunim me ndonjë këngëtar të mirë, ndonjë këngëtar që është aktiv në treg dhe është i konsoliduar, apo mendon që do jesh gjithmonë në zhanerin tënd, le të themi
në një mënyrë, sepse unë e di në mënyrën se si ti këndon, le të themi ke një tipologji zhaneri tjetër që nuk është aktuale, nuk është prezente në muzikë. Preferon që të ruash atë zhaner edhe gjatë zhvillimit të karrierës tënde apo do të doje ti përshtatesh disi? Me të thënë të drejtën kam qejf të eksperimentoj me zhanera të ndryshëm, por me kaq sa kam vënë re, dua të qëndroj zhanerit tim. Sepse aty përshtatem më shumë. Bashkëpunim me po, kam shumë dëshirë të bëj. Se me kë nuk e di, por... Do një emër do na thuash, cili është i preferuar i, ose e preferuar e jote? Shqiptar apo... Shqiptar. Uaj, shqiptar. Do doja shumë të këndoja me Elgi Dodën. Me Elgi Dodën. Që të bënit një bashkëpunim së bashku, shumë i talentuar pa dyshim Elgiti. Pa tjetër. Dhe pse jo mund tjetë një ftesë publike kjo, unë jam e sigur që Elgiti do ta mirë presë për të gjithë talentin që ti ke, do jam edhe talentin që Elgiti sigurisht ka, do të dilte një projekt shumë i realizuar dhe shumë i bukur. Kështu që me Elgit Dodën... Po. Por, a mendon se zhaneri që ti praktikon aktualisht është një zhaner që do përqafohet kollaj nga audienca aktuale në Shqipëri, duke qenë se ka një rreth vicioz, janë mësuar disi me një tipologji muzike që është dhe ajo e cila ka konsumin më të lartë. Si mendon se do jetë për ty? Sa rezistente do jesh ndaj tregut? Je përgatitur? Unë jam përgatitur edhe shpresoj shumë që publiku ta pëlqej zhanerin tim edhe këngët e mia. Është pak e vështirë, me të thënë të drejtën, por që me forcat e mia e di që doja dalë. Më pëlqen shumë ky shkëlqim që ke në sy dhe kurajo që ke dhe vendosmëria që ke. Për të vijuar, le të themi, ashtu, në mënyrë krejt të pastër atë pasionin që ti të buron. Kështu që edhe unë të uroj sigurisht shumë suksese në gjithë rrugëtimin tëndë. Dhe do t'jemi sërish bashku për projekte të reja. Nuk po e mbylli intervistën, sepse dua të dëgjoj një moment nga performanca jote dhe nga që do jetë një pjesës dhe këngës tënde të re, apo jo? Kjo këngë ka dalë, quhet Brown Eyes. Okej. Por që do këndoj një fragment të vogël. Një fragment të vogël. Okej, unë mendoj që është momenti tani. Pa tjetër. Sepse në fund të kësaj këngës kam edhe një pyetje tjetër. Okej. Darkness I roam, lost in space without a home. Then I saw your brown eyes, you're the light that never dies. Ooh. Forever by my side.
Wow! Rënqetës dhe performanca jote, kemi shumë pak njerëz në studio për të duar trokitur, por jam e sigur që të gjithë ata që po e shikojnë në përmjet ekranit kanë duar trokitur fort të gjithë këtë performancë të mrekullueshme, që ishte totalisht spontane, instantale, dhe ti e bëre më së miri. Brown Eyes titullohet kënga dhe teksti është në anglisht. Pyetja që unë kisha... Pyetja që unë kisha për ty, sepse jo më kotë të thash që kam një pyetje për pas performancesh, është kjo një përgatitje për tregun ndërkombëtar, Luna? Është. Pra, ti synon që një ditë të ti të kalosh kufin dhe të ta zhvillosh karrierën tënde jashtë kufinve shqiptare? Po, e kam mendur. Kjo është ëndra jote më e madhe? Kjo është ëndra ime më e madhe. Cili është këngëtari, le të themi me famë botërore, me cilin ti do doje të bëje një bashkëpunim? Shumë pyetje e bukur kjo. Unë kam idhull Billie Eilish. Okej. Okay. Ajo e para, por do doja shumë të bëja një bashkëpunim me Coldplay. Me Coldplay? Se janë këngëtar shumë shpirtëror, edhe këngët janë të jashtëzakonshme. Kështu që do kisha shumë dëshirë të bashkëpunoja me ata. Keti Luna një këngë të preferuar të Billie Eilish? Kam. Cila është ajo? Quhet I Love You. Është një këngë shumë e bukur. Mund të kemi një moment, me që sepse u mësuam keq me këto tingu, dhe besoj që në pas performancave të tila, fjalit janë të tepër ta. Diçka të vogël të Billie Eilish, mund të realizoj? Një këngë të Billie pa tjetër. Me shumë kënaqësi, ne vetëm po presim me këshëri. Është do më falësh vetëm një sekundë? Po, pa tjetër, merë kohën të ndë, sigurisht. Ne me zi po presim që të dëgjojmë performancën tënde. Në fakt, nuk e kisha menduar që do kishte edhe një moment tjetër muzikor, po më mirë tani, sepse si që thash, pas një performancë të tillë, donim edhe disa sekonda, ka që të bukura, sa të të parët. Atërë, do bëj TV të Billie Eilish, është një tjetër këngë që më pëlqen shumë. Okej. Just wanna watch TV. I'll stay in the pool and drown, so I don't have to watch you leave. And I'll be in denial for at least a little while. What about the plans we happens when you fall in love? You don't have the time, you leave them all behind, and you tell yourself it's fine, you're just in love. And I don't get along without me. Maybe I'm the problem. Maybe I'm the problem. Maybe I'm the problem. Maybe I'm the problem. Maybe I, maybe I. Maybe I'm the problem. Baby, I'm the problem. Fantastike, Luna. Është pa dyshim
një ndër momentet, për mos thënë momenti më i bukur në studion e Parfum. Wow! Kështu që unë të falenderoj pa fund për emocionin që në dhurove, edhe të uroj shumë suksese në çdo projekt të ndin të ri, ne do jemi gjithmonë këtu për të duar të rokitur sukseset e tua dhe për të të mirë pritur sërish për çdo vilim, zhvillim projekt që do kesh. Shumë, shumë falenderoj, gjithë shumë. Ato t'jap mi për qafim? Po, lajë, të gjitha. Shumë faleminderit që ishe pjesë e Parfum. Faleminderit juve. Urojmë të të kemi sërish në studion e Parfum. Patjetër. Faleminderit.